Këtë do e bësh. Këtë do e bësh. Pa, më që që. Po, kollaj. Qa është një, qa Pa, është? bile me bo. Që shka A, është diçka, që tash të Objekt, diçka është. fjalë, qa është? Hajt, hajt se e zbulon, direkt. Po, Se nëse do na e bo Bas demonstrimit, po. ha, haj. Boksier, jo. Knus. Knus? Lavazh. Nice. Sheze. Çlirimtore ka në Çlirimtore. Ha? Ka dalë. Fal, fal, fal. O, kurse as po të thët, po më thanin. Na gjeni në gjë më të vështirë. Ti krenar për mu. Ti. Kush? Pasha Arditi. E di. Po, s'kam fol diçka për jashtë. Hajde le të ke. A e gjete, lavazh, a e ke le lavazh, të ja. 2-0. Lavazh. Që po të rregoj unë diçka? Do me thënë, ne po e përdorim kushtrimin si demonstrues. Se fjalët po i sugjerojnë. Ah, okej. Po dhe po qa që i sugjeron nuk mund të... Kollaj. Jo, po provoj, bro. Ha. Tongur që shria. Rrush. Qërqi. Ose rësh. Ja bre, ja, një natë bre, na konë shumë kreativ. Ajde që për... Po kena përmend storje. Po, po diçka? Po, mbas story, aktiv do të me pas trunin. Po. Jo, në dalë aty 10 minuta, jes demonstrim. Kështu se gjeni. Koncentronu. Duket se shku në kinema. Koncentroni. Okej, vajz. Vajz. Eliona, e re. E re, Okej. okej. E re. Qik, fmi. E bukur. E, jo, ka dalë e re, po shumës. E re, po... Shkollë, Të mësus. reja, Kush të... e re. Qerdhe. Spero për kostumet kësaj fare. Të reja. Këty në Klas. herë, Dua Lipa. I vjetër. këty në herë, e re, e re, e re. Tamam. Kthehemi mas, Be. të kalumen. Ma për pora. Qik, e, Çka, Pinky? A që që shke? Jo, Qik. jo. e vogël. Aha, jo se gjetëm, do më thonë. E Jo, re, jo, se keni e re, gjetë. E re. Aty qëndro. Në të kalumen. Ja. Okej. Po, po të Moti, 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 Shumë kohë moti. mas. Po. E Çka? re, e vjetër, e re, e re, kohën mas. Po, dhe E të kalumen. mrapametne. Pet pak, e re. Demonstroje, a këngëtara, çka drejtë? Jo, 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 është fjali. A fjali? Jo, Fjalë, fjali, jo. Fjalë, fjalë. Aha. Një. Po. E re, e refuzuar. Jo, e re, E kalun. E re, e re. Shumë moti, të kalumen. tu menu diçka, po me Po. është me e re. Po, E re. Koha ma për pora u ku ndryshe tash, ndryshe, apo jo? jo. Fillon te e re. E re. E re edhe moti. E re moti, E re këtu në herë. dikur, E re. Okej, qëndrojnë atë e re. Këto që po mundosh më na spjegu, spjegona ndryshe se çështo s'pe Po kapo. është vetëm një fjalë pra. Po që tamam. ka lidhje me e re. Fëmiri. E re, i ri. Aha. Teenager. Fëmiri? Ja. Fëmiri, ja. Ja. Fëm- Fëmiria? Fëmiri. Meri kështu me radhë, fëmiria? Fëmiri, ja. Adoleshenca. Adoleshenca. Aha. Adoleshenca. Pleqnia. Po ku E fajtë re. ka adoleshenca? Okej, adoleshenca edhe e re. Po do më thonë janë nisë me e re. Nga Adoleshenca e re, Teenagere, teenagere. moti, të kalumen, Jo, qëto jena te Ah, okej, adoleshenca adoleshenca e re. edhe te e re. okej. Na, jo, Gen Z. A, u, e të me reves. E re edhe Po çka është adoleshenca. për mi adoleshencës? Çka vjen Po ma? qa vjen? Para se Gjimnazi. të bësh plak, qa vjen? Po kallzom manopauza. Po meshkujve? Matura. Po edhe ata e Jo, kanë. jo. Po nëse që aty po më shkon menja, e re, i ri, shumë njerëz po Ore bën. tani ajo Po thotë a a kanë edhe ata një Po, Po formë? mirë dhe rregull. Adoleshencë. Mirë, ama pret tash pa i kalu krejt Po unë e një dim sekond, konkluzion. më dëgjo. Fëmiri, adoleshencë, Qez, mos pe pe Rini, bre, dole, Po rini, mor burri dhe na hoqët trurin. Unë mundesha me jau kallzu, kishë ju tre thuni, Ai po thoshte, Kur jam këto kon janë i ri, të ja, rinj. dhe rini. E keni kalu me kohë. Definitivisht, Po, qysh, definitivisht sa le ma, t'i kënash i dru. S'jemi aty, mos na zë për të madhe. Ku ku bona ho? Okej. Me në pauzë. A në qyri kur ka shku menja. Po, nuk e thash. Me naj, Jo, jo, po s'ka, bura, jo, ajo është, ajo Edhe është mi ke do. pauza pjesë e jetës, o? Po, ja, unë zejva prej marrës. Po çka more, more po Po, ekzistuese? vjen ajo para pleqnis, ke bërë gabim. Po, ne po ekzistuese pjesë e jetës, o? Po, po. 50% granim i kje. Totalisht 60% është, a? Normal është ajo. Shumë normale është, s'ka kurgjo. Shusha, erdh shusha. Ma ka morë shushën mua. Sa cingore doni veç me e Albeni të moni. Qa? Sa cingore doni veç me e mone Albeni të moni. Jo, vëllai, mone e vet. Po më vjen Mone keq, vet. valla. Jo. Kur të na vjen neve Fabrikën në me na e menim e prus mojna mujnë na. Apo din, apo din kur o pika, kur s'pe din kur pika. Najlir, kujdes mikrofonin. A, Po, se s'guxoj kishën me me fol. s'guxon me komentu njëherë. Unë këtu të përkthy, vëllaun e madh. Unë që të dhatë. O, s'po më i mund. Nuk po më se më kanë kap 5 minutë që unë veç hala hula jam. Pse 5 minushit ka kop? Qysh të kop ty 5 minushin? E, s'po du më të regu ty. Se kam hatër mbetje ndaj teje. Qa kimë sot i matë Ti mos gabo, mos gabo, sot më mprek. Ose është Po diku të edhe dyja unë bëm dridhet. tani. Të dyja bëm, jo vetëm unë. Edhe aty kur hapë derën, Po. kur hapë derën, ti më duket. Unë çdo gjë që po prek sot, Edhe ndjeva te dera. ku ka kështu metalike. A nështë që jetu formatizuar. Ndoshta. E tash elektrizimi. Të tani a din- hapet ajo Na del instali, çipi. na instalim. Po, po, une, po, po, mirë ke. Dërryma, po. Dera ndjeva. Kopllat kanë marrë po me gjithë Që ka siklet. Kopllat kanë marrë spaj. Çfarë do të thënë? Ja, Të zboka. Me të zboka më shkëndia. Normal. Ajo se ndodh dizet spontanisht, sa mo kështu me Dizet tentu me zjarri. bu. Ja. Mos e fshi zjarrin se ti mi duket. Po ti hën, dil, se u qove në Po, këmbë, do një me hajde, na a, bëj ti unë- një. Se ti ke të vështira me Isha aktori ligje. paguar apo çfarë? Unë po që s'kam nevojë me të të Se tregues. po e për na bjen palide. Kushtrim. E janë në dhomën e rrëfimit. Edhe unë. Kush? Lobi, Lobi Ardit Kushtrim. Ardit Kushtrim. Labe dhe kushtrimi? E psa të them kjo më thirrë edhe mua. A se Ty s'deshti me ta prish Grota loje. çik burnimi a çik. Urdhna? Grot po thot a çik burnimi a çik. Dhe si lire gjë për të ngrënë. Përderisa s'kan më orë, kanë lënë me gra. Buk, Kishëm edhe me kune grua, a? Me njeve, granim. Po. pani. Po, nuk u Manxari, voj unë. Bono. A dhe Qëre ti të është kurse granim. e keni spilshu do, që shtu si në hajgare dhe spilshu trona. Hajde e mbyll më. Ajde. Po, na sill Ja buk. keni spilshu do, dhe Hajde, spilshu hajde, ju Ata ngec Po vetë si vjen janë. duar thatë. Granimi a çik, burnimi a çik. Ty të kanë lënë me Tani granim. unë prap do kërcas këtu te kjo. Apo flet Alba? Ja, po dëgjon. A një Në këtë moment po dëgjon. Granimi a çik, burnimi a me çik. neve. Qa? Më tha ti gru që ata të lanë me- me neve. Jo, s'thash ti gru, thash granimi a A se çik, burnimi a ndajtën çik. burrat me një vetë, gratë me një vend. Po dhe, po, a- ti a the pse s'munën? Po dhe? A ti e shkuan burrat, Po. tu kreti na granim. Po dhe këtu me atën gratë. Po s'është Ti me okej. granimin. E ke zbulu një metodë, pelshon dyqysh si në hajgare, po kesh, po knena i pelshon. Jo, A, vlla, ja. i sa rosën e ndodha mesin e burrave, edhe kur thonë rrugën që po foli, them hajde mos tani se këtë burra jena. Okej. Sens është. Vazhdojmë me Hajde, Ibra. pantomime. Pa. Po, duhet ta adresoja një gjë, ë? Të ndjekësh atë fjalim. Po Jo patjetër. pantomime im kalun. Pastaj vazhdoj me emisionin. E, ky Shkojna. I bën do gjese edhe na okej. e Vetëm na gjejmë, thuj po. çfarë është, edhe sa fjalë. Të të menoj njëra. Okej. Vetëm mos na mendoj ashtu absorbim Pankreasit. pa krahas. Vaj madh. Vetlla. Zero. Zero, zero, zero. Jo bre, hajde ulëm ma mirë, bojna naj pyetje kështu diçka. Po, do së na loj tjetër. Po, mu gjeta rezultatin e saktë ndeshjes, pse unë s'fitova asgjë. Nashta e fitove Arushën? Po, si. Arushën e kishe marrë me vete, unë do pasini. Ja, s'kam ide, s'kam ide, ja se më hupi topi pak për i rastit para pak, a për mm. O, që shumë shtim u çue me njek. Edhe e ke po që thojmë bashkë saj që se pret kërset. Po, po ajo dihet. Nga i që se pret kërset. Mm. Vendi fundit, ta thash dje. Mm. Pa, tani ti po bën atë lojën? Jo, jo, nuk po bë lojë, po mendohet që të na ah. shpjegoj. Kua, si për ato s'ke shtë e menu? Vetëm atë si tu menu? Jo. Unë s'e kam lojtur ndonjëherë këtë lojë, drën. Ça lodre është kjo, scusa? Non ho capito. Pantomima. Pantomim, do me thënë shpjegon me gjeste po, pa folur fare një gjë, që ne duhet ta gjejmë, vetëm duke parë gjestet e... Tani kështu si lëvizje, duket sikur shpërnari. Një ndriti. Nuk e ka gjetur, akoma fjalën, po bënte koncentracione. Dai, mos e bëj kaq vështirë, per favore. Po, a pe, unë që ato po ta ma letë. Se ta kuptoj unë. A, okej, hajde, këtë të mënej. Ka mbaru kjo, është e jotja? Ju. A do me ta pun jo? No, ta fik, ta me... Vozi. O, kjo më kënaqu. A thu që po hojnë vozi me mërata? Gerta, unë ta fus karikim të. Pse, mbaroj? Dy janë. Po kam edhe dy? Ka. Unë me dy shty gjithë natën shpi. Po. Hmm? A mu jene me pi një sisi cigare? Dhe me të unë, si? A mu jene me pi një po, sisi? A do, veç po e thej atë lodrën direkt. Edhe ma jep mu një ti. Harru. Po. Kush kallëzëm qysh se s'di. Harroje, ti dashurin tonë. Më nujt i ndjenjët. Fute kështu. A më drejt? I lumtur jeto, pa. Jo, prit, Jo, pa, bre, 10 të që sekonda. është për një me. Thife. Fute dhe thife. po do të. A më ngri fort? A të ti e A kështu di, lezëm? Do shmo Jo, vetën. nezme ajo tani, mund ta Po. thithësh. Hajde. S'ka fillu akoma. S'ka fillu. S'keni faj jo, këgja e mirë ka ka. E ndjen çaj, e ndjen erën. Era kështu s'është më pëlqen qas. Se Pero më era duket ka si, kjo si, se si, për si gjë tjetër elektronike. A duket sikur po piqet diçka. Diçka e pjekur. Unë e pata marrë një një javë, po s'ku mujtë kursysh me e pi. Oh. Moti para dy Ama që vite. kjo shije e juja, shumë e mirë. Ose është me Unë menta. vetëm kështu pi, s'pi asgjë tjetër. Ato tjerat janë Edhe skifo më bëj me fare. dhimbje koke. Janë ca me fruta, se që U, pu, Me po, njerë me agrume. boronicë, mora. me agrume, me portokalle, se që ka pa një unë atje. Ato janë, I Sa po. to pa shije, pastaj fare. ato janë fire, ato s'del as Fix tym. ajër. Nuk duroj dot. Ju sugjerua ndonjë fjalë se Ibra nuk po e gjen. Po ju nxjerrin një nga një. A është diçka në rregull? Ah. Diçka për 28. Po ne Këto janë tre këngëtarët e grupit, prandaj e thirrën, hë. VIP-t. Këto janë tre këngëtarët tanë. Jo, kemi edhe Londrimin që këndon. Po, i, po tash më të idhnohet, mi thonë, a kupton, tjetër është. Le, një sent, një sent, knojmë që aty bojmë qef. Mos u mërzisni. Jo, jo, në rregull jemi. Rregull gjithë çka. Okej. Ha, Ibro, Da i bro. na sinje. Ama ti idenë dhe bëj. Ta jap unë idenë. Ku kam ideja? Çka jemi të lutë, hala lojnë me pantomima? Po e kështu ndru be lojën krejt. Hajde. Hajde që Mos unë. pyeti me shishe dhe me Ma pyetje. unë se ta s'besoj Ej, për kur o, gjë ti, hiq. ti. Tret. Me shishe dhe me pyetje. Ja, ja, që? Hë. Valla unë s'po di këto që pasi. Vetëm Ardit, mos fillo me kështu me I ki shumë dendësi. Jo, kështira. unë i kom shumë të ronda, po. Prit me ndoj do ma të lehta. Mendot në një për dolqen. Bëju çik më të lehtë. E gjeti. Jo, a di që, bllok e kom kryt, s'di që kom. Heq, aty s'jam. S'po është kërkush? Rreth, Jo, seriozisht. Rreth. rreth. Po. A më shku në tash? Tha jo. Nuk tha. Kesh, me, me Dikush tu kesh. kesh, tu pregadit, në kuzhinë, Kuzhinë, tu Masaggio. pregadit, Pite. jo Pizza, sallat. pizza, pizza. Sallat. diçka e madhe. Karate. Dolce. O Labinot, Eja në dhomën e rrëfimeve. ik shpirti. Sa shë bone sallat kejt. Me përpek sallat. I ka gri im, që thos. Prit, një sekundë. Receta. Pizza. M. K. Pizza, pra. M K. Kuzhiniere, Tu kesh. Na krej që tu. kandidat. Jo, dark. Reality show. E këshëm hongër, e 28 këshëm hongër një nëntori. dark, ej. E këshëm A hongër sa një dark. punon tri unë e ti. Tash, tash kam presion. Qa ishte? Reality show. Aha, Big Tu, Brother. tu bo buk, a është. Ë, Darka e të nominuarve. Për ata po, po për neve. Gatimesh. Po për Me neve, piano. Masterchef. Qur, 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 Oh, qur. oh, oh. U, sa mirë ka lëviz kukat. Te po mira. Unë i thej zemër se e ka belin, o për di kolana, i unë e kom. S'ko mo. Mbarove? Mbarove. Reality, oh, E ka belin. O për ty kolana. Masterchef, pra. Që shtu kom qef kur edhe vetë maltretona, po kur edhe ma lëmë një trunin. Prem, me qefi madh. Këtë po një kolor ka këtë anë. Ta shumë e dojnë do me thojmë në një tjetërit. multitasking. Ai, I merë sanët. I qeta Gjeri. gati pren. M, Në. K, Maqedoni. Me re. Mr. Bini. Emision. Pesha që e bashkë ndjej dhimbjen. Shanku i kuzhinës Bigit, më ka. kush më? Ai. A një kështë të letë. Mobilje Karagaç, po më më e le tu thonë na, kuzhina, po një Ti gje kolori. shumë Po ti, veç Jo, kështë i gje shumë të komplikuara. Krap jena qko që jena Jo, thye, jo. jena qky, e këshëm kuptu. Po, veç ma kishe bu mu kështu. Mu ma kështë bu. E, bravo. Lënduarit. Jo. Hala pa e përfundu e kishë gjetë. Maraklit kerra. Jo, jo. Hala pa e përfundu pyetjen e kishë gjetë, veç që u kisha bo. Kushto? Po inshallah, bre se marrë unë pa Ajo sharë. e normal, shpiluj, Shumë jena bëj ato. Qishtu kur ti mbani në gishtat komës. Hajde, po, po e nisu. Ka thonë profa. Hajde. Pijet. Po, po, hajde. Po, mëre? Femën. Ja, ja, i veshur. Kapuç. A, i veshun. Jam veshur. Mos tuj, Mos bë Mos flok. folti. mos fol fare. Okej, Po bën sushi. okej. Çdo i që. Rregull. Po, e, po, i sushit. Mjeshtër sushi. Okej. Na nga marrë madhi për pak sushi. Edhe mu. Pse ky ka bo sushi, që tha? 12 vjet. A ke përgatit sushi? Gjithë, sushit. Vllai madh, a ka mundësi nesër sushi? A ka mundësi vllai i madh mëngjes me na pru një file somo, 5 alga detit, wasabi, zhonzhon, sosoja, edhe oriz, ku gjë tjetër. Da bin Po, edhe me kulshedër. Apo Që edhe e dua edhe tu me, besoj, tu me besoj. kapkalec Edhe vjol. me kulshedër. Edhe filet. Krejt që fola që to, më fal, krejt që fola që to, 20 euro. Ama po keshin pak me di me u disponu Ah, okej, okej, shkruajt, po po. s'ta shkurtojnë. Se unë e kisha dashur një breshkë Prej dhomës zime. ndajës të dhoma rrëfimit. Çka janë këto kërkesa? Vallai me 50 euro e boj për 20 veta më. E di, e di, shaka, shaka, po. Valloj, I vjen rendi edhe asaj. Ajo varet Jo prej që po atyre, jo më pi neve. Po çdo ditë më haron më pe që një mrana, Duhet me valla. meritu me lyp njerëz. Për një me a? Produksioni. Edhe mu. Për ty boj Edhe po të kallë diçka po më thon dikush para Ti një çka bëj ku me bëj? Nëse vetëm 3 vjetë që demek sushi anë e knej kisha thonë film magjie kështu. Po. Jo, në, po, po, tu thonë, pasha zotin, kërë specat mosht vlla. Shkurtër. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Valla bre dhe ti ke vendos më më shash ris për këti, Po, me për po- këti Big Brother që muj me dole me fata uma. Rregulloje, rregulloje, rregulloje. Zazi. Shumë e fortë kjo kërë. A po thua e kam gotën, jo? Ja, më te i kam Shumë po besoj që është gati. Shumë gatë ka Po, bërë. s'kam me marru, jo se i kam A ka mundësi njerëz ka të një du.